Horoskopi ditor, data 29 prill 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Abononi në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe dhe duke ndikur të parët çdo material tonin. Shenja e parë zodiakale, dashi. Sjellja egoiste do të minoj marrëdhëniet e ngushta. Nëse keni marrë pushtetin e nevojshëm për vendime të rëndësishme, mendoni se si të gjithë do të ndikojë nga zgjidhjet tuaja. Her pas here do të keni disa çalime dhe do të bëni gjëra sipas interesave tuaja, por zakonisht duhet të veproni në mënyra për të përfituar të gjithë. Demi. Dikush po përpiqet që të imponoj besimin e tij tek ju dhe në fakt ju jeni të lodhur nga dëgjimi këtyre ligjëratave të moralit. Sa më shpejt i ndaloni, aq më të lumtur do të jeni. Ju nuk duhet të bëni një fjalim emocional, por thjesht shpjegoni se nuk jeni të interesuar të diskutoni tema të ndjeshme si feja, politika apo dhe kultura. Nëse ata injorojnë kërkesën tuaj, ndihuni të lirë. Binjakët, problemet me siguracionet e partnerit tuaj, taksat apo dhe të ardhurat përëndojnë marrëdhënien. Ju jeni të lodhur nga dhënia e parave. Qëndroni i ndershëm në lidhje me mënyrën se si kjo gjë po ndikon tek ju. Në vend që të mbështeten tek ti për të shpëtuar, ata duhet të gjejnë një burim më të besueshëm të ardhurave. Do të shërbejë tek ata. Gafordia. Ju jeni të lodhur për të luajtur rolin e dorës së dytë për shokun tuaj më të mirë ose partnerin romantik. Filloni që të keni më shumë këmbgulje. Herën tjetër do të shkoni për një darkë dhe këmbgulje në zgjedhjen e restorantit. Kur ju jeni duke punuar për projekte të përbashkëta, merrni të gjitha detyrat më të rëndësishme. Shkrejtësisht e drejta juaj për të kërkuar copën më të madhe të tortës, sepse është e dura si veprim. Luani. Mos prisni deri në janar për të përmirësuar dietën tuaj ose edhe për të rikthyer në palestër. Sa më shpejt që të filloni të trajtoni trupin tuaj si një tempull, aq më mirë do të ndiheni. Krishtlindjet do ju vënë në rrugën e tundimit të vazhdueshëm dhe qëndroni të kujdesshëm në lidhje me mbingarkesat në ushqim dhe me pije. Virgjëresha, është tepër joshëse që të angazhojnë këto ditë si një gjë normale në romancë. Dhënja e zemrës për dikë që se meriton do të çojë në përkeqësi. Jeni duke kërkuar për dashuri dhe merrni me ngadalë. Bëni disa takime më përpara se t'i dorëzojeni emocioneve. A e keni një partner tashmë? Ndihet sikur gjërat pikante po mungojnë. Peshorja. Për ju të dashura peshore, thuhet se lufta e pushtetit me një të afërm dëmton jetën tuaj të dashurisë pra botën sentimentale. Ndërkaq, megjithëse është admirueshme që dëshironi të jeni mirë me një person të moshuar, nuk duhet që të lejoni që të keq përdorin zgjedhjet tuaja personale. Nuk ka rëndësi nëse ata e denigrojnë partnerin tuaj romantik apo dhe komentojnë mënyrën tuaj të jetesës. Gjëja më e rëndësishme është të përballesh me abuzimin e tyre. Akrepi. Dikush do t'ju bëjë vërejtje dëmtuese, mos i merrni këto komente personale, pasi ata nuk kanë vlefshmëri për ju. Në krahu tjetër ju keni të bëni me një person tepër xheloz. Mënyra e vetme që ata mund të marrin pushtetin mbi ju është zbehja e egos tuaj. Në vend që të dëgjoni këto vërejtje të këqija, goditni përsëri. Dhe shigjetari. Paraqitja e një padije do t'ju çojë në rrugën e errët. Kjo do të thotë që të ruani burimet tuaja financiare dhe emocionale. Është krejtësisht e padrejtë që një person i fuqishëm të ketë përfituar prej jush. Në vend që të banoni në padrejtësi, mbrojeni veten nga abuzimet e mëtejshme. Ndaloni huazimin e parave për miqt. Do t'ju ndihmoj dhe asnjëherë mos filloni punë diku pa një kontratë të nënshkruar. Bricjapi. Në fakt është e vështirë për ju që të ndjeni në një përputhje me standardet e punës tuaj. Në fakt ata preferojnë punën mediokre dhe në fakt gjithsesi do të jetë për të ndryshuar dhe destabilizuar situatën e cila në fakt kërkon një situatë më të dobishme për ju. Jepni intervista pune me kompaninë që do të shpërblejnë punën dhe inovacionin. Më mirë akoma do të ishte të mendoni dhe për fillimin e biznesit tuaj sepse në fakt viti 2024 ofron një mundësi të rrallë për të ndërtuar një perandori të suksesshme, kështu që qëndroni gati për punë. Ujori, një armik sekret po pengon për parimin tuaj, një vërejtje e Sara Kiste e cila do të ishte në fakt prej kohësh e goditur në shenjën e saj. Viktima e shakas tuaj nuk e ka haruar ende atë. Kjo është arsyeja pse është kaq e vështirë që të merrni një kredi, aprovim apo dhe ngritje. E vetme mënyrë për të korrigjuar këtë situatë është të ndryshosh sjelljen. Peshqit, ndaloni ndjesitë të qenurit të detyruar për të mbajtur një lidhje me miqtë të pasur, shkuarja në restorante dhe klube të shtrenjta. Po lë financat tuaja, herën tjetër do t'jeni të fituar me shëtitje të shtrenjtë, refuzoni. Duhet lehtësoni kur të mësoni se shpenzimet e të tjerëve do t'jenë shqetësime.
Në vend të kësaj që të dilni jashtë për të ngrohtë, mendoni se si duhet që të jeni të mikpritur me njerëz për darkë, ndoshta edhe në apartament.